shohet dëmi për shqiptarët. Tani, nga këto deklaratat zotit Ahmeta edhe një herë po ta përsëris, çfar ishin çështjet të reja që dolën, që hodhën dritë dhe që ndoshta i kanë hapur perspektivën spaku të filloj dhe të veproj, dhe dua teknikisht më shpjegosh, Brisi, çfar përforcojnë nga ato që, dinim dhe nuk dinim? Unë mendoj që krahasuar me intervistën e parë, kjo ishte intervistë shumë e qartë e Erben Ahmeta. Sigurisht mua personalisht, duke qenë se e njoh dhe kam qenë pjesë ish parti socialiste tashmë që pranohet nga gjithkush që nuk ekziston më, duke njohur dhe Erben Ahmetajn dhe Edi Ramën, nga jo intervistë kuptova fare qartë që e para Beni nuk foli, ishte pjesa emocionale sigurisht, ishte edhe për familjen e tij, por në momentin që mori në analizë veprimet që ka bërë spaku pa drejtsinë e re, u mundua jashtë masë shumë të ishte i këto. E nëse faktohet, për shembull, momenti kur Erben Ahmeta e thoshte, akuzohem unë se Klodian Zoto përfitoi një tender në OSHE, dhe unë kam emëruar bordin se emërohet e Beni fare, se bordi propozohesh nga Ministrat e Linjës, kam emëruar antar bordi, po ky personi me cilin fitoi tenderin, fituan 1 milion euro këta dhe nga këto 1 milion euro kishte shumë lek që të merja dhe unë, po ndërkot tenderi nuk është korruptiv, kjo është skandalozë. Unë e kam lexuar dosjen Ahmeta, aj sa ishte pjesa që vajti në parlament, dhe sigurisht Dumani nuk ka kursyer asë rubinetat e shpisë. Asë rubinetat e shpisë dhe... Për atë që duhet di publiku, është pare e qartë, thonë. Eksponent të tjerë politikë, të cilët janë pjesë të dosjes incineratorë. Nuk e di më dëgjoso? Të dëgjoj shumë mirë, Brisi, të dëgjoj shumë mirë. Eksponent të tjerë politikë, që janë pjesë të dosjes incineratorë. Familjarët e të cilëve kanë patur veprime aktive, edhe gjatë veprimeve hetimore që ka kryer spaku, janë kursyer, familja Erben Ahmetajt është sakatuar. Dhe këtë e thot një njeri që si vjen as pak keq për Erben Ahmetajn dhe kanë pasur konfliktin madhor me atë individ gjatë kohës që ai ka qenë ministër si te financës si te ekonomia. Por çfarë tha Beni dje tjetër? Beni foli për ekoparkun. Ekoparku nuk është era parë që e dëgjon publiku shqiptar. Ka patur një regjistrim në djenin time nga spaku që në vitin 2020 ka bërë një kallëzim Partia Demokratike dhe ka shpjeguar shumë bukur Eno Bozdo dhe Oj Blybashi, mos gaboj aso kohë. Janë të faktuar se si vetë inceneratori, pra nga llogaria e inceneratorit Tiranës, janë paguar para vetë projektit në një studio shumë të preferuar e Tiranës. Spaku nuk ka kryer asnjë lloj veprimi në lidhje me ata aferë. Ylli tha janë tre momente, mos harrojmë kjo kompani, pra kjo dyshe, që ose do themi që i pas ka bërë të gjitha Mirel Mërtiri dhe Klodian Zoto, kanë inceneratorin e Elbasanit, inceneratorin e Fjerit, kanë landfildin e Serishtës, që çuditërisht e kanë fituar me dakordsinë të KFB-s, pra këtyre institucioneve ndërkombëtare që na monitorojnë dhe na japin fonde, kanë ekoparkun në Durrës, që dhe ajo është 19 milion euro, nuk është 1, 2, 3 milion euro, është dhe inceneratori i Durrës. Pra, janë një grup veprash të dhëna që i do ishte e pa mundur të jepeshin nga pa provim nga lartë. Por nëse shohim dhe procedurat, sot Berisha për shembull akuzohet për një VKM apo për një ndryshim ligjor të kaluar, procedurat për të paktën Elbasanin dhe Tiranën kanë kundërshtime shumë të forta nga vetë brenda kabinetit. Dhe kur flas vetë brenda kabinetit, flasë për ministrat kryesor, atët financave dhe ministrin e drejtësis, ka qënë dhe zonja Ermonela, Fela, që ka bërë një shkres, të është jemi një shkeret ligjit. As një nga këto procedura, spaku nuk po jeton. Ka 4 vite që jetohet inceneratorit i Rapës. Erben Ahmetaj në tha dje me plot gojë, ndryshën nga hera parë, pronari tha është Edi Ramën, pronari është Erjo. I ka quar Belind Këliqi e-mail e spakut, po bëhet vitin pa që janë quar e-mail. I ka quar të dhënat të një grupi WhatsApp-i, të komunikimeve që kishin këta
ku mërziteshin dhe komunikonin me njëri tjetrin se si Top Channel-i merte dhe prodhonte lajmë, si kur e ka bërë Rion Veliaj, Çerdhen, që ndërkohë parat ishin marrë nga inceneratorit i Tiranës. Dhe këta të agjituar komunikonin me njëri tjetrin dhe tregonin dhe reflektonin pamundësinë e tyre për të ndërhyrë, sepse normalisht vendimi ishte marrë nga ata që ishin kokat që ishte as Mireli dhe as Flodi që komunikonin bashkë në atë grup WhatsApp-i. Arben Ahmetaj foli shumë qartë për tunelin në Llogarë. E nëse opozita besoi do ta ndjeki shumë qartësisht dhe me shumë shpejtësi të denoncim të ri të Arben Ahmetaj, e nëse është ashtu si thot Arben Ahmetaj, që hapet tenderi, e fiton kompania X për të mos bërë reklam kompanive, e fiton kompania X, anullohet tenderi, shkojmë në Turqi, komunikojmë atje, hapet tenderi pra, e fiton një kompani turke, kompania turke bën zero punime, të gjitha punimet i kryen po e një ta kompani që e fitoj herën e parë, vetëm se këtë herë, kompania turke merë rrët 30-40 milion euro, dhe vlera tender sigurisht u rrit me 50 milion euro. Kjo nuk ka nevoj për veprime të forta hetimore, sepse këta prokuror të spakut nga ka i hyrë e po në arrestojnë njërës se a i ligji sporteve nuk ishte shumë i mirë se prisit se prishi një dy fushaj se s'kanë butlozin fmijet. Pra, ta spakut kanë hyrë në këto analiza, kanë hyrë në vendimarje në ligjëbërësit dhe nuk janë gjëndje me dy veprimet tjeshta të faktojmë të gjë. Arben Ahmeta na foli për Carlo Bulino. Ndërko, e ndëruar, Carlo Bulino është kallëzuar nga partia Demokratike. E ka regjistruar kallëzimin, të dyja kallëzime të Altin Dumani. Dhe qëfar lidhet në ato dy kallëzime? Lidhet se si prona me një VKM e me një kontrat që falsifikohet dhe e kemi quar dhe falsifikimin Altin Dumanit. Në pjesën e dytë kallëzimit e themi, zotëri, tenderat e akshit meren përmjet se kompanije të dytë që nuk kryen asnjë lloj shërbimi si nën kontraktor, por shkojnë parat të kompania Carlos dhe me po me parat e shtetit, me tokën e shtetit me kontratën një euro, ndërtohet televizion. Çfarë ndodh një ndërkohë që spaku e tonë? Dje, a par dje, ministri aktual i ekonomisë i kthen garancinë bankare të kontratës, pra do të thotë kontrata tashmë ka mbaruar efekt shumë për para kohët, dhe më bëhet privatizimi pronës. Është çështja në hetim ndërkohë. Inceneratori Tiranës Sonila ka qenë në 2020-ën, do të thotë parat që janë zhdukur, se janë 20 milion euro, sot do të dalim Duman, nuk janë 20 milion euro, se 14 janë vetëm DITS, por pra fatura është minimale, po. Shumë e madhe fatura, s'ka lidhje me atë. Zoti Ahmetaj pretendon që mund të shkojë deri në 700 milion euro, se këtu nuk... Patjetër se flas për një kontratë të vjeçare. Ne mund të flasim për çështjet e formës sa të duash, zoti Ahmetaj nuk kishte letra, nuk kishte dokumenta me vete etj etj, por ndërkohë që flasim dhe komentojmë të gjë dhe kërkojmë të japim moral disa gjërave, morali i vërtet qëndron tek fakti që shqiptarëve nga xhepat e tyre 700 milion vetëm me këtë aferë, se mund të mbledhim dhe të bëjmë diskutime dhe shkojnë diku ke 2 miliard gjithë aferat. Po ky është edhe diskutim. Ekoparku është njësoj procedura gati-gati si me tunelin e Llogarës. Shpallet tenderi. Po. Dy ditë përpara se të vendosej fitusi, pa të vlerësoj nga KVO-ja fitusi e të shpallet fitusi, dërgon ministri i financave të asaj aso kohe shkres dhe i thot akumit dhe i thot stopo procedurës të përshka këtër metit unë s'kam lek, nuk i kam 19 milion euro, sepse normalisht kam e prioritet tjetër. Po. 4 ditë mbas kësaj ngrihet Komiteti i Emergjencave i drejtuar nga Edi Rama dhe i thot akumit, ti zotri hape prap tani, po hape në procedurë të përshpejtuar negocim pa shpallje, jepi dhe 19 milion euro. Dhe negociohet, po me të njëjtët individ që kanë edhe inceneratorin e Tiranës, në kontraktorin e merë shoferi i Mirelit, dhe ne jemi prap tu. Arben Ahmetaj foli dhe për Denisa Tollkuqin, që ka 2 vjetë që është në Amerikë. Këtu i kishën ata, pëse si morën pyetje? Ti e di, Sonila, që partia demokratike i ka quar të dhëna spakut dhe ku janë domenet e serverave të këtyre individve për të gjetur komunikimet e tyre elektronike dhe të kompanisë,
dhe nuk lëviz paku. Brisi, pra ti po thua, brisi, po. Ja, këtu dua të dalë, se dua të pyes edhe Yllin. Në momentin që pretendimi, kundër pretendimi pasaj interviste, do thoni unë, s'mund të komentojmë komendet e intervistës. Jam shumë dakord, por propaganda këtë lloj formule ka dhe në fund të fundit është e qartë që spaku ka një lloj frenimi dhe nga kjo propagandë. Por, në rast se pretendohet që nuk ka letra, dokumenta, zoti Ahmetaj, për të mbështetur ato që deklaron, nga ana tjetër ti po thua që spaku ka mjaftueshëm dokumenta dhe letra për të shkuar pikërisht tek ajo akuzë që ngre Ahmetaj? Po, nuk jam, Sonila, nuk jam bërë publike nga opozita të gjitha letrat, pra për të ruajtur një lloj serioziteti, dhe unë kam qenë budallaj i radhës që kam besuar në drejtsinë e re, dhe për të ruajtur edhe një lloj serioziteti, kur ti vendos të bëhesh pjesë, të bashkëpunosh dhe të ndihmosh sistemin e drejtësisë, nuk janë bërë publike të gjitha të dhënat që Partia Demokratike, opozita Petrit Vasili, që në 2022 ka çuar gjithë dokumentacionin për Elton Vullin. Kështu që nuk i kanë bërë publike. E di se sa fakte dhe prova i janë dhënë spakut dhe ku të kërkoj paratë e shqiptarve vazhdojnë, zhduken dhe janë sot e kësaj dite deri në Afrikën e Jugut, për mos thënë Maltën, për mos thënë Çiprën, për mos thënë Bullgarinë që është e tmerrshme. Për 4 vite, Sonila, lekët e inceneratorit, kjo është me tmerrshme. Janë zhdukur gjatë kohës që inceneratori pohetohet nga spaku. Pra, që t'jap një mendim timin, ky është pastaj mendim personal. Pra, ka shumë frikë e ka rilindja spakun, sa zhbat në sy dhe në nënhund spakun. Ka i shumë frik e ka e dirama spakun, sa arrin të qoj në dëshpërim individin, pra bushetën e vetë, dhe nuk do t'ja di për çfarë mund flasë busheta, sepse drejtësia nuk reagon dhe s'ka bërë kur asë një veprim, dhe nuk do bëjë kjo drejtësi asë një veprim për Edi Ramën. E kam thënë në studion tënde, në ka një rast flagrant që inkriminon drejt për drejt Edi Ramën, është Ekoparku. Brisi, qëndrojmë pak tu, sepse ka shkuar tek Edi Rama me disa akuzat, do t'i rithem përsëri pak më vonë me ty, po shkoj pak tek Majani.